Alo, mirëmëngjes. Mëngjesi. Uleni zërin televizor, kjo lutem. Mëngjesi. Po. Po si me të njën ty, po ja u lavo. Po ja, po më dëgjon tani. U, tesh po. E pra, flisni zotri. Po, të dëgjoj. Po, po jo nga televizori të lutem se na ngatrohet. Si ke njëherë? Mirë, si jeti? Pa sa zote, një. E ma se vëjze të atu në me mesaj, se kush jam, se pa sa se për trafën të tyra. Si, si? Mas më duj se ta qune me mesaj dhe kush jam po thëm se për traton fytyra. Musë më traton fytyra as një herë, kështu që... E, më dëgjon. Të dëgjoj, të dëgjoj. Musë më traton as fytyra as njërzit as vetja. Edhe e para, e dyta unë nuk i pjus njërzit me emër kush jak, që nuk me intereson. Më thuaj, dashur. Jo, nuk pas të më pyte, më pas të të regoj regjia, kupten. Pse duhet më të regoj? Mune pa më shumë të bukur. Kështu pra rri qeshër, fillojnë dita bukur. Abla, s'keme qar meresh apo qar ka tani? Pa shazote në le, jo, a hea, u qova në za televizorin dhe të pash. Këtë në i halë që se ne nuk jemi për talavak, du jemi për halë. U shtë talavak, më... Ore, thash unë, more, pse du të thuash ti? Që di e madhe? Po pse më zemë talavati? Pse? E jetë gjithë kjo djallë që e të vatë, që është mjesë talavatë. Që është talavaja, më vijet bukur me këmijë në jakë barë. Këtë në i halë, komplimentet i prez vetëm nga vajzat. Jo, ato më fanë gruja me ti thanë. Komplimentet i prez vetëm nga vajzat, jo nga gratë. Dhe nga vajzat dhe nga gratë. Jo nga gratë, vetëm nga vajzat. Vetëm nga vajzat. Vetëm nga vajzat. E kanë të drejtën për të më bërë komplimentet. Në tjeshtë dhe më thanë, shofë dhe se si prët nga ne gratë për shemë. Vetëm nga vajzat. Vetëm nga vajzat. E kam të drejtën ta zgjidh apo jo? Po, nuk më bërtë si vajzat. Vajzat janë fivian shkollë si. Vetëm nga vajzat. Në gratë qohen a herët. Vetëm nga vajzat. Përgjigja përfundimtare është vetëm nga vajzat. A, një ma, s'ke fjallë tjetër të shikon? Në këtë drejtim jo, s'kam fjallë tjetër. Gjithë të ti, urime për emisionin, je shumë i mirë. Faleminderit. Të isha vajzë, dhe thoja, je shumë seksi, jam grutëm... Do të pranoja me shumë kënajsi. Me që jam grutëm e din vetë. Edhe ti me qënë se je burë e di vetë. 068-19-00-008 dhe 068-69-200. Dhe me qënë se je nga vëndi batutave, ne kemi një shprejhje. Ne nga pjesa tjetër e Shqipërisë që... Pritë. S'kemi ku qojmë tonat dhe jo më të durojmë tuajat.